Përshëndetje të dashur nxënës. Sot bashk do të bëjmë mësimin me titull U poqën Qershitë. Atëherë le të fillojmë. Çfarë shikojmë në figurë? Shikojmë pra qershi të pjekura. Kur piqen qershitë? Në thamë që qershitë piqen në qershor. Çfarë dim për qershin? Atëherë, qershia është frut. Është e shëndetshme, është e shijshme, piqet në qershor, rritet në pemë, është e kuqe, e ëmbël. Ju më thoni dhe gjërat e tjera, që është me lëng, ka bërtham, e të tjera. Atëherë, çfarë kujdesi duhet të tregojmë për të konsumuar frutat? Normal, i shikojmë me kujdes fëmijët tek fotoja. Qershit janë të pjekura, fëmijët kanë shkuar dhe po kopëtin frutat e qershis për t'ingrënë. Shikojmë me kujdes. Si kanë vepruar fëmijët? Fëmijët i kanë kopëtur frutat dhe i kanë ngrënë të palara. Po ju, a keni vepruar ndonjëherë si këta fëmijë? Vazhdojmë. Të fillojmë të lexojmë pjesën Qershitë u poqën. Është qershor. Qershit janë pjekur. Fëmijët i pamë në pemë e nuk pritën më. Nisën t'i hanë tërqef. Pranë fëmijëve u afrua qemali, rojtari i pemëve me një shportë me qershi. Qemali i qërtoj fëmijët. Më pas, u afroj shportën me qershi. Merini, lajini e hajini, janë për ju. Fëmijët kërkuan falje e falenderuan rojtarin e ikën të kënaqur. Atëherë fëmijë, fillojmë dhe diskutojmë rreth pjesës që ne lexuam. Ku zhvillohet ngjarja? Ngjarja zhvillohet në një kopsht me qershi. Ku zhvillohet ajo? Ajo zhvillohet në stinën e verës në muajin qershor. Kush merr pjesë në këtë tregim? Në këtë tregim merr pjesë qemali dhe fëmijët. Çfarë bën fëmijët? Fëmijët kaputën qershi pa leje. Si veproi rojtari? Rojtari i shërtoi fëmijët. Më pas ai u dha një shport me qershi. Pse i qërtoi rojtari fëmijët? Rojtari i qërtoi fëmijët sepse ata morën qershi pa lejë dhe i hëngrën ato të palara. Atëherë me mësuesen. Diskutojmë pak pse nuk duhet t'i ham qershit apo frutat të palara. Normal, ne kemi folur shpesh për mikrobet dhe nëse ne i ham frutat të palara, ato janë plot mikrobe dhe mund të na sëmurin. Çfarë mesazhin e nxjerrim? Të mos kopusim fruta pa leje dhe të mos i ham ato të palara. Vazhdojmë. Ishin fëmijët që kopëtën frutat pa lejë dhe i hëngrën ato pra të palara, thamë. Do themi dy këshilla për fëmijët, pra do t'i këshillojmë ata që ata sillen mirë tjetër. Atëherë, janë këshillat e shkruara. Mos kopëtni fruta pa lejë, mos hani asnjëherë fruta të palara.
Atëherë, detyrat e shtëpisë do të qarkoni shkronjën që në tekst, do të shkruani 3 pyetje dhe do ktheni 3 përgjigje rreth pjesës. Ju uroj punë të mbarë dhe mirë takofshim në mësimet e tjera.